familja e cila ka pësu më së randi gjatë viteve të dhjeta dhe... Nëse shumë ti në sy, ndonë se i mitur është edhe Qerim Kelmendi. Kjo i kushton? Ne familja, ne nuk kemi instrumente që të bëjmë hetime, ne nuk kemi njerë që dalim edhe pasaj pokorasim ne për media, a i ky, që për interesa partijake, për interesa të karierës politike, ne nuk bëjmë karierë në korist të vlajtë, në asë të mënyrë, asë njëherë. Sepse në Kosovë shuhën disa familje, disa personat që kanë bërë karierë në politikë. Qerimi si pas ti nuk ka posur asë njëherë përplasje me askë. E sidomos me komandant të ushtrisë qërimtare të Kosovës, pa dallime partijake dhe orientime politike para e pas luftës. Por, kush është Qerim Kelmendi dhe familja ti? Me prejardhjen nga fshati Vuthaj si pas Osmanit, familja ti vazhdimisht ka qenë pjesë e rezistencës ndaj okupatorit për kundër se ndërroheshin udhëhecit. Pastaj, vinë vitet e 80-ta, Ibrahimi para vitet e 80-ta, aratiset në Gjermani, në shtetin po e Gjermanisë Federale, dhe aty me njerë i qasët ose futët në aktivitet klandestin ose legal, sepse në Gjermanisë ka pas nevoj me qenë ilegal, dhe prej viteve 80-ta, ai nuk e ndala si arbitrarin patriotike për lirin për Republikën e Kosovës. Familja Kelmendi për shkak të djalit të tyre, Ibrahimit, i cili ishte koka e lëvizjes popullore të Kosovës, ishte kthyer në cakun e regjimit atko. Edhe si familje, pastaj kemi qenë për shkak të vrimtarisë e Ibrahimit në Gjermani, kemi ra në sytë të regjimit të Jugoslavis, të Titos, edhe prej atyre nuk në është ndara sjerë dhuna, represaljet, e burgosjet, torturat, vazhdimisht jemi torturu, jemi bastis, edhe e gjithë rrethi, ose më s'me thanë, krejt Dugagjini, edhe ma gjerë në njofin si familja e cila ka pësu më së randi gjatë viteve të 80-ta dhe 90-ta. Një ndër djemë që bie më së shumti në sy, ndonë se i mitur është edhe Qerim Kelmendi. Kjo i kushton, mbi duart e njoma në mosh shumë më të re, a e ishejon për herë të parë prangat e policis. Qerimi e bje në sy, edhe pastaj arrestohet moshën 14 vjeqare, torturohet për 3-4 ditë, po torturohet jo vetëm Qerimi, po dhe pastaj dhe djemë të kushërit, sepse qka do që boj në rajonin e 5, me njerë udba, atërë regjimi, atërë inspektorët federativ, inspektorët krajnor, vinin në shtëpin e lagjën e vundhëve që quëshim atërë dhe sot, edhe bastisëshim, arresoshim në grupë, edhe pasaj torturoshim. Edhe Osmani Aratis bashkë me pjesën më të madhe të familjes. Qerimi në vitet 90 e rinisi organizimin për rezistencë ndaj shtypjes, por tash në një form tjetër. Atëre shuhet koha kur themelohet LDK-ja me 23 dhjetor në vitin 1989, edhe atëre komplet qytetarët e Kosovës kanë përçafu atë mendimin e LDK-s, kur komplet pjesa dërmuese qytetarëve të Kosovës kalun, edhe ata që ishin lojal me regjimin e Kosovës e të Serbisë pastaj kalun në LDK. Por qërimi në tonë kohën ka qenë edhe i organizum në organizatën atëre ilegale që quajtë LPRK. Por qërimi duke qenë se krejtë furishëm e gjithë popli u antarësun në LDK, atëre dhaj u kysh në LDK edhe ideja ka qenë e ka specifiku edhe kështur në për njerë, sepse du me maskue levizin time ose primtarin time ilegale në përmjet LDK-së.